Serbia një së shpejti Kosovën, ja kur arrihet marrëveshja përfundimtare. Kryeministri Kosovës Albin Kurti nuk e sheh të nevojshme krijimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe, por është I gatshëm për të diskutuar të drejtat e komuniteteve. Në një intervistë në mediat në Kosovë, Kurti thotë Propozimi franko-gjerman është realisht një propozim për marrëveshje. Analisti dritëror Rifi tha në intervistë televizive se presioni ndërkombëtarve do të bëjë që në një periudhë të shkurtër Serbia të njohë pavarësinë e Kosovës. Sipas Rifit, Serbia nuk mund të vijojë të luajë me dy porta, nga njëra anë me Rusinë dhe nga ana tjetër me Perëndimin. Ai tha se marrësi si afat I dhënë nga përfaqësuesi BE-s Miroslav Lajçak. Për arritjen e një marrëveshje mes Kosovës dhe Serbisë, gjë që sipas tij mund të bëhet realitet nëse Kosova tregohet kreative në bisedime.